agresivitetin, me dashurin, me debatet e me gjithë shka tjetër. Sepse personalisht mendoj se Edi është më mirë se sa vitin që shkoj. Pra unë e shikoj Edin më mirë me Dolçen se sa me Drilonin, ky është mendimi im personal. Por çfarë po ndodh? Dolçe ndërkohë po i lezeton shumë Italia. Nuk e dihet çfarë do ndodhi, mos ndoshta në një ofertë në një gjë, mos ndoshta italianët na e morën dhe nuk na e kthejnë më. Mos Dolçe kur të kthehet në Kosovë ka bërë lojën e Italisë dhe këtu do kthehet si mendje madhe dhe s'do ja vari fare Edit. E rëndësishme është që për vendin e 4 në hitparadin tonë dhe 5 persona më të rëndësishëm të bigut Kosovës si vjet, është një vend dhe Edi duhet luftoj për atë vend vet. I duhet Dolçe patjetër, po kthimi Dolçe në shtëpi nuk i dihet fare. Ndoshta Dolçe kur të kthehet Edi nuk e shikon më me sy. Në qoftë se kjo ndodh, Edi i duhet patjetër të rigjej lojën e tij dhe të kthehet edhe një herë në vëmendjen e publikut. Sepse ai vërtet është duke pritur Dolçen, po Dolçe a ka qef vërtet të kthehet te Edi dhe në qoftë se kthehen me dinamikat e shtëpisë aty. A mund ta pëlqejmë prapë si në fillim? Ka shumë gjëra që luajnë këtë situatë. Kemi edhe një vend të fundit, vendin e 5. Pjesa tjetër që kanë ngelur janë këngëtarë, cilët her pas here ne i kujtojmë që janë këngëtarë sepse dalin dhe kanë atë kohën e lirë tek cigaria dhe her pas here i kthehen zanatit të tyre duke kënduar. Por pavarësisht se ne i vlerësojmë shumë artistët, personazhet e njohur që janë aty brenda dhe duan aty brenda të hyjnë personazhe me peshë, mos harroni që aty është Big Brother. Vërtet hyjnë personazhe me peshë, aty mund të hyjë dhe Inva Mula. Por në qoftë se Inva Mula këndon 24 orë në 24, ju të parët do thonë, ama kjo Inva Mula na mërziti. Ma merr të kishin fut një tjetër. Po, publiku kështu është edukuar tani. Publiku e ditën e parë e respekton, e dëgjon, e adhuron Inva Mulën, po pas 2 ditësh thotë, po kjo kitë që apse syri këtë ditë, a? Po pra. Prandaj TikToku ka miliarda ndjekës, jo aq sa muzika klasike, kështu që mos bëni të gjithë si elit. Por çfarë ndodh? Vendin e fundit, në qoftë se ato gra do tregohen të vëmendshme dhe do dinë të bëjnë aleanca, edhe pse në formatin Big Brother dhe në gjithë reality show të botës, qoftë Isolati Famosi, qoftë Survivor, qoftë Ferma VIP, qoftë Ferm, çdo gjë, çdo lloj formati, aleancat femërore janë shumë të ralla. Por në qoftë se Sasa dhe Shkurta do të kishin bërë një aleancë me njëra tjetrën, kam përshtypjen se shqiptarët do ishin afeksionuar. Dhe njëra nga të dyja në luftë e sipër do zinte vendin e 5 në hitparadin e njerëzve më të rëndësishëm të momentit në Big Brother VIP Kosova. Po janë me personalitet, janë me mosh, janë femra që nuk kanë investuar te bukuria që thua shto hyje, këto perri, këto mise, këto gjëra, por janë në versionin Miranda ta çaj gojën. Për debate, për përballje e gjithçka tjetër. Do mjaftonte vetëm aleanca atyre të dyjave